bëzeqes, vetëm pak kodra të ulta kanë atë zonë, pra me dronë ndoshta do të ishte e lehtë të identifikoj vendodhja e tij. Po, është vërtet Klevin, kërkimet nga policia e shtetit në mbështetje janë forcat të rëndëja, forcat e sigurisë kombëtare po vijojnë në fshatin Sula, aty ku ka banesën autori i krimit, por edhe në fshatin Baltës, por edhe në disa fshatra përreth Baltës dhe fshatit Sula. Pra dyshohet se autori është larguar në këmbë dhe ndodhet në fshatrat përreth zonës ku ka ndodhur ngjarja e rëndë dhe ende po vijojnë kërkimet, gjithashtu po bëhen kërkime edhe me dron, të gjithë forcat rëneja, gjithë reparti forcave rëneja ndodhet në fshatrat Sulaj dhe Baltës dhe në fshatrat e tjerë përreth për të kërkuar dhe për të kapur autorin e kësaj ngjarje të rëndë. Gjithashtu, policia e shtetit kanë ngritur një grup të posaçëm hetimor nga agjencia e mbikëqyrjes policore, nga prokuroria e Thierrit dhe nga policia e Thierrit, të cilët kanë tentuar të negocojnë me familjar të autorit të krimit që ta bindin të fundit që të vendosen në polici pas kësaj ngjarje tepër të rëndë. Edhe diçka Igli, sa ka shkuar numri i të shoqëruarve mbi 12, është shifra në rritje apo jo? Në total nisita janë shoqëruar 12 persona, mes personave të shoqëruar janë familjarë të autorit të krimit, pra prindërit e tij, por edhe të afërmt të tij, por edhe banorët të zonës, por janë marrë në pyetje edhe persona të cilët kanë qenë dëshmitarë okular, siç e thash edhe më parë, në vendin e ngjarjes ku ka ndodhur krimi ka pasur edhe fëmijë të mitur, të cilët kanë qenë gjitur një marketi i cili është rreth 10 metra larg vendit ku ka ndodhur ngjarja e rënd, ku janë përplasur pra 28 vjeçari efektivi forcave shqiptare në Vrucin Alia dhe 23 vjeçari Azgan Mërnica, i cili është autori i krimit të rënd. Ka ndaluar automjetin në vendin e ngjarjes dhe më pas ka dalë nga automjeti 23 vjeçari duke e qelluar me një plumb dhe duke lënë të vdekur në vend. Efektivin e forcave shqiptare, i cili shërbente prej 5 vitesh në drejtërinë vendore të policisë së Thierrit. Igli, duke qenë se familjarëve është kërkuar që të bindin autorin që të vendorëzohet, mendohet që mund të jetë në ndonjë nga shtëpitë pranë fshatit, është një pistë kjo e policisë? Ku dyshohet më tepër? Është një pistë e policisë, janë bërë kontrole që prej mbrëmjes së djeshme në disa banesa ku dyshohet se mund të ishte fshehur autori i krimit, por ende pa rezultat nuk është gjendur, pra grupi hetimor ka dyshime që autori është larguar në këmbë dhe mund të jetë në një zonë të pëllëzuar në fshatrat përreth fshatit Sulaj dhe fshatit Baltës. Pasi janë bërë kontrole në disa banesa, në banesat e familjarëve të autorit të krimit, në banesat e të afërmve të tyre, por deri në këtë moment pa asnjë rezultat dhe nuk është gjetur. Prandaj dhe policia e shtetit po negocion me familjarët që këto të fundit ta bindin të autorin e krimit të vendorëzohet në polici për këtë ngjarje tepër të rëndë. Por siç e thash, kërkimet janë fokusuar në terren, pra në zonat e pëllëzuara të fshatit Sulaj dhe fshatit Baltës, pasi dyshohet që mund të jetë larguar në këmbë dhe mund të jetë fshehur në zonat e pëllëzuara. Mirë, faleminderit Igli për gjitha informacionet që përcove. Faleminderit Igli.